سلام عليكم هولز، ازيك يا باب ريدر؟ عاوز تشتري يمير او باي كيتشب؟ وعليكم السلام. Esenca është të vdekja është e papritur dhe nuk mund të shme thonë që vdekja e papritur është shenje mirë apo e keqë. Një ditë transmetohet në Sahihun Imam Buhariut, ku Muhamedi sallallahu alajhi wasallam një ditë prej ditëve vizatoi një vijë dhe tha ky është njeriu. Pastaj afër kësaj vijës vizatoi një vijë tjetër tha ky është e xheli. Sepse e xheli përcaktimi vdekja është shumë afër njeriu. Në çdo moment mundet me tartë. E pastaj vizatoj një vit tjetër pak më larg, tha Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, kjo është shpresa e njeriut. Sot njeriu është këtu, e xhelin përcaktimin vdekjen e ka afër, e shpresës i ka shumë të mëdha, me vite shpresa, njeriu shpresat i ka 1000 vite, 1 milion vite me jetu. Po vdekja vjen pa pritmas, andaj besimtari duhet të jetë i tillë që vazhdimisht jetë i përgatitur me zbatimin dhe praktikimin e urdhave të Allahut Azza wa Jalla. Kur themi i përgatitur, nuk kupton ai vazhdimisht ta mban çefinin me vete, vazhdimisht jetë në sejdë, por jo, vazhdimisht jetë besimtari i denjshëm dhe të mundohet që t'i afrohet të mirë dhe t'i largohet të keqe. Kur i vdes vdekja, alhamdulillah, themi mirësadhën. Andaj nuk mund të themi se vdekja e papritur është simptom i keq apo i mirë, nishan i mirë apo i keq. Vdekja e papritur është rregull, se vdekja është një gjë e fshehur për neve dhe na vjen në shumicën e rasteve papritmas. Andaj besimtari syçel dhe mendje prejt mundohet që të përgatitet për të çdo moment. Kemi hasur në disa ditë të shenjat e kiametit, tash që ka marrë një prej shenjave që njerëzit kanë vdekur paprit. Kanë ardhur ato shenjat dhe nuk mund të themi se është për dikant që vdes pa prit maso është buri mirë apo i keqën, këtë duhet të thëmë dhe këtë duhet të përgjigjëm. Se nga shenjat e kiametit, gjithë nga qenë që vdekja e pa pritun të besimtartë. Njeri ju ka dalë për një punë të vetën, nuk është këthin shtëpine vetë. Kjo edhe ka ndodhe në kone sahabëve, ka ndodhe dhe më pas. Por nga shenjat e kiametit, se ma shpesh do të vinë vdekjet e pa pritun. Do të shpeshtohën. Por ako dikush që ka pranu ftesë dhe i thot filan datën, filan orën, ti do të vjen me laqë që vdekit të ta mërë shpirtin, nuk ka. Sa njerën, kemi shu, kemi vizitu në spital, ka qeni shëndosh dhe mirë, kemi prit nesër të lirot nga spitalit, të nesër në ka ardojme, se ndra jetë, 10 minuta pasi dolet nga spital. Andaj dhe thot, vdekja është nga ebe fshevë për neve, e kjo kam betë më urci dhe dëshirë në Allahu të azogja, dhe kjo gjëje point jetës. Po flasim hipotetikisht tani. Para mendoje me ditën që je vetëdijsun, se vitin 2014, muajin prill, data 18:20, në ora 16:00 do të vdesish. Po zotin, si do të ishte jeta jote? S'ka point jeta. Është e idhun, është pa kuptim të preokupim psiqik. Andaj Allahu Azza wa Jalla vdekjen e kalon të fshehur, askush prej neve nuk e din kur do të vdese, dhe mbet obligimi jonë vazhdimisht të bëjmë punë të mira, që sa do pak kemi të përgatitur për të ballafaqur me vdekjen. Hoç, për shembull, përpara u ka përhap një thënie që shpesh e kanë përdorur edhe pleç, thonë që u ka shkruar në ballë jeta e njerit. Dhe tani Zoti e ka fshehur. A ka diçka të bëjë me fe kjo? Ja, nuk është e vërtetë. S'ka bazë fetare kjo thonë. Është thonë popullore, cila nuk ka bazë fetare. Zoti shpëlbej.